Me ardhin e pranverës aktivitetet kulturore e sportive, tashmë janë të shumta që organizohen në ambientet sportive të kolegjit Hasan Riza Pasha, është organizuar për 4 ditë me radh kampionatet pranverore, me një pjesëmarrje të gjerë nga shkollat e qytetit të Shkodrës, duke se shpirti I garës është mjaft I fortë ndërmjet tyre. Në këtë kampionat janë zhvilluar ndeshje të kategorive të ndryshme si basketboll, voleybol dhe mini futboll ndërmjet shkollave 9 vjeçare të qytetit tonë. Sot është dita finale e ndeshjeve që kena zhvillu gjatë 4 ditve, në disiplinat futbol, basketbol, voleybol, djeme dhe vajza. Sot janë ekipet ma të mira, tre ekipet ma të mira finaliste përse I cilin disiplin. Cilësia e ndeshjeve normalisht është më e mirë, ndeshjet zgjasin më shumë, rivaliteti është më I fort, por do të fitojnë shkolla ma mirë. Ky aktivitet është shumë I bukur e I dashën për fëmit dhe e veçanta aktiviti është qip që kanë marë ma shumë shkolla, Ma shumë vajza dhe cilësia është në rritje. Kjo të regon që janë shtu palestrat, normalisht në qytetin e Shkodrës, dhe shtimi I orëve të fizikulturës ka bën që të shtohen ma shumë puna me nxënësit, por edhe cilësia e fëmijëve në pjesëmarrjen e këtyre aktiviteteve. Në 4 ditë që është zhvilluar ky kampionat, janë realizuar 6 ndeshje për kategori dhe kanë qenë 26 shkolla pjesëmarrëse, veprimtarit të tilla sportive, duke se tashmë janë mjaft të preferuara nga fëmijët pjesëmarrës, ku edhe tifozeria për shkollat përkatëse ishte mjaft e madhe.